Jam në studio me Neshat Ndreun, mirë se erdhe në studio me mua. Avni Ndreu, mirë se erdhe në studio me mua. Liri Rasha, mirë se erdhe në studio. Naim Sala, mirë se erdhe. Dhe Neki Ndreu. Faleminderit. Atëherë tre me mbiemër Ndreu, çfarë ju lidh së bashku? Na lidh jo vetëm mbiemri. Gjaku? Na lidh gjaku, na lidh kjo që jemi kushi të afër njëri me tjetrin. Dhe na lidh pastaj edhe ai delli që kemi për artin dhe për folklorin, për muzikën, për vallën dhe për gjithë trashëgiminë asaj zone. 75 vjetori i ansamblit, juve cilit brezi përkisni? Shqipe, unë jam ndër më të rritë e kësaj paneli, sepse Profesor Avniu, Liria, Naimi, kam përformu që në themelimin e saj në të ansambli. Ansambli ka bërë një rrugëtim të shkëlqyrë, prej 75 vite, është krijuar me 30 qershor 2009-ën, deri në ditët tona, deri në ditët e sotme, ansambli Guvendi ka shkëlqyer në gjitha skenat e Shqipërisë dhe jashtë saj. Liri? Që kur keni në ansambl, sa vite? Unë kam qenë nga 71-shi, e deri sot. Do me thonë, deri në 78-ën, kam pas koncerte me Zaldartën, por me shkëputje, sepse unë në 73-shin vazhdova shkollën e mesme dhe u largova nga Zaldarda. Pastaj kam shku eftuar vazhdimisht me grupin, ku vendi që eftuar, e njoftuar për aktivitetet e grupit kuvendit, edhe kam vazhduar non-stop deri sot. Për juve? Unë quhem Neki Ndreu, unë jam instrumentist. Instrumenti im është bilbili. Jeni instrumentist i grupit, i ansamblit. Instrumentist. Dhe përdorni kë instrument? Po, kjo është instrumenti që shoqëroi orkestrën. Fylli. Orkestra jonë përbohet, i quhet bilbil. Fylli është tjetër. A, bilbil, po? Fali, edhe shoqëroi orkestrën, orkestra, në orkestrë është gogja e madhe, përbohet prej mbi 20 instrumentist, qifteli, sharki, dajre, daule, cule, si që quem ne, edhe kemi marrë pjesë në pothuajse në të gjitha festivalet folklorike kombëtare, gjithashtu edhe ndërkombëtare. Kush ta ka mësuar këtë instrument? Unë, instrumentin e bilbilit, sepse është shumë i madh. Instrumentin, të them të drejtën, pasioni shumë i madh, duke ndjekur një mjeshtër të bilbilit që ishte përpara meje, ndjes pas se ai nuk jeton më, që Malto Luli quaj. Edhe unë isha fëmijë, shkoja te shtëpia e kulturës e kishim afër. Shkoja aty, ndiqa koncertet, edhe kur ulesha, mundosha të ulem sa më afër atit, të ndëgjoj bilbilin. Edhe nga e, pas të e vazhdova, që i vojsh, që të moshën në 8-9 vjeç, kam luajtur një instrument. Naim, çfarë ka të veçantë zona juaj, si që dëgjuam edhe nga inserti, çdo fëmijë është i përfshirë me haren, me muzikën e asaj zone? E duke ju falenderuar për këtë emision, Radio Televizion Zaldarda ka qenë gjithmonë e pranishme në Radio Televizionin Shqiptar. Si dje në kohën e edhe sot, për shembull, që ashtu, gjithmonë e pranishme. Zaldarda ka të veçanta, sepse zhanrët janë zhanrë, sepse unë jam mësues muzike nga profesioni. Ka marrë pjesë me ansamblin e Zaldardës vazhdimisht, që në 69-ën, një fjalë që kam vazhduar deri këtë një fjalë. Kam qenë edhe si solist, edhe si instrumentist, edhe si valtar, gjithaj kam, të tre zhanrët i kam provu. Duke qenë se ashtu Zaldarda ka një traditë, sepse muzika epike, lirike, gjitha ato mife që ekzistojnë në zonë e Zaldardës, kanë një ritëm, si tush, kanë patriotike, kanë një ritëm 7-8. Të shpejt? Të shpejt, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2. Edhe ka nga
General Meshak, si e kemi ne, e Rezisufit, me këtë ritëm hecët. Kjo është ritmi. Të me andë, kure këndon kangën, sepse tani nuk po e bëj live, sepse... Po, mu, jo, mund të interpretosh edhe këngë. Edhe në të interpretoj, pro. Të silim në kujtës të gjithë njësë. E lezi su fi haru, qa e malit, e i fort po i vreto haserin e krajlit, e i fort po e vret e po bano gërdina, e i në përbrigjët e drinit të zije, e binimor trajma bini. A kupton, pra, është një dit, tre, një dit, pra, e ritmi që të tashën të ju. Kjo është ritmi, pra, është ritmi allegro. Allegro. Pra, Zalda nuk ka qenë thjesht vetëm në këngë, si ka pas gjithmonë ritmike, lirike, këngët e dasmeve, këngët e folklorike, gjithato, këngët patriotike, por ka pas njëkohësisht edhe vallët e pikë kanë qenë të shkëlqyeshme Zaldarës. Po ka pas edhe humorin, edhe estradën. Edhe estradën ka pas Zaldarda. Janë me emra. Qysh në 57-ën, me një fjalë është kriju... 59-ën. 57-ën që kanë qenë përfaqësues të... Ansambli 29. Ansambli 29. E 53 kanë bërë çmim valla. Sa i po. Edhe kështu që ka pas një fjalë, një larmi aktivitetesh. Mund ta shoqëronit me Bilbil në fakt ndërkohë që na jemi po interpretonte. Ka, ka pjesën e vetë, duke qenë se një showman i vërtet në fakt për mënyrën se si performove këtu. Duhet të futesh aun përpara që të intonohe. Okej, mund ta bëni tani, mund ta bëni tani një kombinim. Patjetër. Merë këngë tjetër. Me një këngë tjetër, qëfar do? Merë... Qërimit. Merë atë... Qërimit, po atë që këndova? Qërimit. Êshtë si e ranë, për të e jo, një jo, duhet të zjedhim, se ikin minutat, duke u menduar. Tërkos atë zjedhin të profesorat një u mëndush. Po, okej, okay, vendoseni dhe ndërko flasim së bashku. Pra, për ansamblin ndoshta, mund thoni për fillimet e tua që ju përfshirë atje. Jo, do thëmë për fillimet e mija dhe për fillimet e ansamblit. Po. Ansambli Kuvendi është një ndër ansamblet më të lavdishme që mund të ketë kombi shqiptar. Jo Shqipëria. Pse? Sepse. Nga kjo ansambël është furnizuar i gjithë folklori shqiptar që në Kosovë, Maqedoni, nuk jam i sigur për Qamrin, Malizie me radhë. Dhe si është, pra, dhe të quaja një distributor të folklorit shqiptar. Po. Këngët e Zaldardhës, të ansambël Kuvendi, duke fillu që nga cusa e Radomires, cusa e Radomires, duke të një shanga, kurmir më, e beradhë. Duke ardhë të kënga e të madhës Liri Rasha, ore zogu i Bjeshkës, që është shumë e një orë dhe që e kënojnë Kosovë kudo, e me cindra kënga tjera, oj zogoj, pjergulloj, që kënojnë në gjithë Shqiptarin, kupto që ansambi shtetit po e po, duke ardhë me këngën e Kullave, që e ka originën në Zaldardhë, pjesa e parë, pjesa e dytë ka strijuar në gjithë me Zaldardhën, duke ardhur me O mirë se na erdhe, që është këngë e Zaldardhës, që është ka buqitur në gjithë mbar kombin, duke ardhur me vallën dishe tipike të Dibrës, që është lauruar me çmimin e tretë në festivalin botëror të rinisë në Moskë në vitin 1957 në 117 shtete, kanë marrë çmim të tretë. Ramadan Dreu dhe Azis Dreu, dashik si vandroj do të bëjmë. Prap ndrejo, duke vazhduar me vallën, duke vazhduar me vallën babai. Ju jeni fisi më i madh. Babai, babai Aziz. Është babai yt, po. Duke vazhduar me vallën e Kuvendit, një vallë historike, epike, epikolirike, si të duash thuaj, me një karakter të fuqishëm, me një karakter fuqishëm kërcyes dhe me një shpalosje dinjitoze të gjithë vlerës, jo vetëm të Kuvendit Dardhës, po edhe të Kuvendit Bashkë Shqiptar. Dhe duke ardhë me vallën e Barinte e Korabit, duke ardhë me vallën e Lodrave që sot i kanë futë të përdasme, ku si kanë futë, por që originën e ka atje në Zaldardhë, duke ardhë me vallën ose meritin e rituarin e vallës halëve, hajde hala madhe, hajde hinuale, me të madhen Liri Rasha që e ka sjellë për herë të parë, edhe që e këndon gjithë Shqiptaria. Që e këndojmë në përdasme. E pikrisht, e që e këndon gjithë Shqiptaria. Dhe duke vazhduar me rritin e luleve, rriti verës. Ju jeni koreograf aty në ansambël, po.
Po. Dhe i keni ndryshuar pak a shumë stilet, apo keni preferuar të qëndroni gjithkohës tradicional? Atje nuk mund të ndryshosh stilin, se nuk lejnë në... Po ndryshove stilin, atje nuk je koreografi ma. Pse? Po. Sepse, se i cili ka stilin e vetë. Po të gjenet kërcej ki tani, dhe të kërcej dhe aj, dhe të kërcej dhe unë, asë njërës në gjamë njërë me tjetin, e të gjithë jemi prej Zaldardhe. Pra, sepse në mënyra individualiteti kryus, individualiteti kërcyjes. E këpëton? Sepse një vale dalon nga karakteri kërcyjes. Tjetër është karakteri kërcyjes i vale dhe Zaldardhës, tjetër është. Bile dhe valja që thua në kukës. Ka lëvizjen e vetë tipike, Zaldardha? Lëvizjen e vetë, lëvizja vetë themelore, është kjo e supeve këtu. E ke parasysh, ajo këma që shkon bak me hape. Në të bësh në këmpë? Ora, bëj, ora. Kështë për ta këptuar? Pra, niset e hapi, niset hapi këtu. Si që mësohën valtarët. Op ule këtu, vjen këtu dhe del këtu, paf. Kjo është e Zaldardhës. Pra, është këtë ka një plasticitet të jakë zakonshëm dhe një... Një lëvizit gjarë përushën, në të gjithë trupin. Dhe elasticitet. Elasticitet, pa. Po, mërëna kësa jo është lirikja dhe epikja. Epikja është tek mënyra se si e shpreh me fytyrë, nërsa lirikja është tek edukuenca e lëvizeve që bën vetë Valtari. Mos ngjason pak me atë lëvizje greke apo jo? Absolutisht jo. Mund ta kenë vjedh grek nga ne, po nuk di që unë para ta, po ne jo. Është ajo, kjo është ajo, absolutisht. Që kur ka kjo lëvizje, pra që kur një... Që kur ka lindë folklorin në Shqipëri, në Dibër dhe një liri. Dhe është trashëguar brez pas brezi. Kjo është forca, kjo është forca që... Dhe kjo, kërësisht kjo model valeje... Jo vetëm kjo model, po ne kemi dhe valen e shpejt. Po? Pa rëmpa, valen garë që ka atë samë. Jo, po na improvizose, këshu se kuptojmë do të... Edhe njerë, po, me bilbilin shoqërues, edhe njerë, dy lëvizje. Je e para, unë të studio ka, mund ka 30 vjetë që vi. Je e para që më grenë në kamë, duke përshirë. E po ta shile, ta quajmë që shafësia ime këtu. Pa dhe t'jende shonë këtu, ha? Tim, ta, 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 tim, pam, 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 pam. Bilbilit, lutë. Ska nevoj, baro, pam. Po, e kam bilbilit me vetë. E që ta bërë në gojë. Ska gjak, shumë bërë, shumë bërë. Pra, në këte kuptim, unë flasë që ansambli kuveni është historik, ansambli kuveni është maje madhe e folklori shqiptar, ansambli kuveni është smerë, gori shënritëshëm në folklorin shqiptar që arrezaton në gjithë kombin, pikrish sepse folklori ti ka depërtuar dhe është marrë dhe është bërë pjesë e gjithë kombin nga artistët e veçantë të krahinave dhe tjera. Ju e vendosët për këngën? Nëllë. Vilë pamparat. E nëllë. Shumë të bukura. Ato tingujt e bilbilit. E që në bjeshk. Po, do me thëmë një ansambull të mami kompletuar dhe unë do doja që vërtet kishim një performans këtu në studio me kërcimin, me këngën, me instrumentin sigurisht. Liri, për ty si është pra që i ke dhenë kaj shumë traditës tonë dhe që vazhdojnë e ndë mbahet? A ndihesh mirë, ndihesh krenarit, qëfar të bënd të kur kujton mbrapa dhe me ndonë të gjithë karjerën të ndë, që në gjithë dasma tona të shqiptarve veri ju, ku do, janë disa këngë tipike që këndohen dhe mbahen gjatë. Nga krahina nga vijun është e pasur sidomos në artë, në vale, në këngë, rite. Në rite, në shumë gjëna, për unë jam prirë fillimisht të këngët e kurbetit. Të këngët e kurbetit? I kisha shumë për zemër dhe
Kur i këndoja, më dilshin lot për sysh. Aha. I jetoja. Po. Sa kur vinin këto të radio televizionit edhe më thonë, më ti interpretoje, po i s'du të qash, nuk du të dalin lot këshu. Edhe ma këthesh, së mos ke kënë nga e regjë, së më kanë këthuj disa herë, diri sa më thamë se nga lotët se më vinin, më vinin e jetoja tekstin, dhe më thonë futësha në atë botën e familjarëve të ati personit që kështë e vdekë dhe nuk e përmbaja do të vetë. Artisti Vardimi është me ndjenja është. Pastaj, e vërtet. Kam vazhdu, masë i ka nga Zaldarda erdha në Peshkopi, aty jam aktivizu vazhdimisht me estradën profesioniste dhe vazhdimisht kam këndu këng nga gjithë të zhanret, dhe me thonë, këng kurbeti, këng trimnie, këng dasme, këng të qytetare, dibrane, gjithë lojt e këngve. Ajo kënga Oj Zogë është e juaja, besojë? Oj Zogë. Oj Zogë e kam kryu. Mja ka pelo. Ja. E kam kryu vetë, e kam mërë pjesë me një festival të këngës popullore në Dibër, edhe ma hoqën nga repertori se më thanë ka nuansa slave në kohën e monizmit. I thash, okej, që fse ka nuansa slave, unë isha me estradë në dëtakënë, i thash, fshatën fshatë, thash, vetëm për mos me humbë. Si këngë, erdi caje Poleshin në Tiranë dhe këndoj me ansamblin, me grupin që ishin atëhere kursi kantos, edhe doli shumë mirë, mori shmim dytë. Edhe sot e kësa ditë është? E orkestra që Zadeja që i ka pas dur të arpa. Oj Zogo, jelek me dhia, oj Zogo. Po mund të këndosh liri? Oj Zogo, oj Zogo, jelek me vija, oj Zogo, oj Zogo, jelek me vija, aj ke pa, aj ke pa, shoqete mija, aj ke pa. Nuk kënohet me një instrument. Duhet se shkon zëri lartë. Shkon zëri lartë, pas te me instrument nuk shkon. Po. Kjo kënë histori, kjo kënë. Kjo kënë ka histori, po. Diria mua. Ta që thuaj e histori, sepse është interesante. Unë jam bazu të kënë një kënë tjetër për të bërë të kënë. Ajo ka qënë kënë për Gjamin. Po? Për Gjamin? Po. Edhe ishte... Oj nepe, oj nepe, vija, vija, oj nepe, oj nepe, vija, vija. I ke pa shoqet e mija, ti e poshtet e gjamija, ka një qëtë teksti. Kjo ka qenë në përpënu pas të. Po ka qenë muzika. Nuk lejoj atër përpënu. Ishte monizm, nuk lejojshin të këndoshin këngë për gjamija. Po, këngë për fen. Tuk e qënë se ishte e ndaluar, do me thënë ishim një shtet ateist aso kohë. Me thënë shumë, gjithmon ka qenë, ka qenë kjo e kryume, ka qenë në ndarë në... Në zonën e Dardës, në zonën tonë, sepse njifët mi fjallë, sepse në Dibër, Zaldarda njifët, vendi folklorit. Shqipëri, Shqipëri. Po, klasë për në prefekturën tonë, se Zaldarda ka në Shqipëni, të është ka morë skenat e botës, po, bëjt lafin që për në Dibër njifët mi fjallë Zaldarda, qena folklorit. Është bërë një... Përfajsuesja e ditë. Në kuadrin e 20 vjetorit të ansamblit Kuvendi, është bërë një koncert shumë i madh në Zaldardh. Ishte koha kur Ditora Godhi ishte shkrimtar. Shkrimtar është aj, po ishte kryetari lidhje shkrimtarëve dhe artistëve. Dhe kishte ardhur partia, pu shtetit tërë, kishte ardhur grupi bëndës, kishte ardhur ansambli shtetit. Kur themun që ishte qendra, nuk është vetëm e Dibrës, e shqiptarisë. Dhe nuk të rriqem nga kjo. Pra këshinar dhe do performonet gjitha ta në kuadrin për të respektuar të ansambël.
Po. Dhe e di çfarë tha drejtora golli aty? Tha, unë tha, po të më lejonin, unë për shpirtin tim, të gjithë zaldardhasit, do t'i kisha bërë antar të lidhjes shkrimtarëve dhe artistëve Shqipërisë. Kupton pra, kjo që kishte një emër shumë madh. Dhe vazhdon të anruja të emër, që është shumë krenari që me ruajt atë emër. Por juve tha që keni, baba ishte, po ashtu, ishte këngëtar. Ai që ka kënuar Hajerdin Pashën. Një vetë histori. Ah, Hajerdin Pashën. Këtë si nani, këtë tjertë, po aja ka kënuar për herë të pare. Aha. O, sa bukur është të kësha dëgjuar pa këngën Hajerdin Pashës. Bëjmë, mund të kënoj Liria shumë mirë. Po mëso Liria. Liria e kënon në tonalitetin dhe në vokalin e babës. Hajerdin Pasha, o pavjenora, së valo ku janë në në malet e di. I bërë së valo ku janë po malet e di. Bërë së valo ku janë po malet e di. I bërë së bëjno ku veno në të fushtë gjori. I cësë bëjno ku veno në të fushtë gjori. Po të veshre, këngët, e tha zotin a im, por dhe këta shtjelloj pak, vetëm pak. Nuk janë o epike o lirike. Zaldardha i ka këngët epik o lirike, duke i dhënë elegjaken. E kupton, pra, e ka epik, dhe kjo të regon, sa i popull, ajo krahin, ajo zonë, ma ato njërës, kanë patur një shpirt shumë të pasur, dhe kanë qenë shumë artistë brena shpirtit vetë, sepse kanë ditur të ndërthurin elegjaken. Lirizmit me epike duke bërë një stil këtë veçan të këngëve di brane. Dhe po të shikoj këngët di brane, si do mos këngët Zaldardhës, janë realisht janë të veçanta nga të gjithë mënyra e të kënduarit dhe mënyra ndërthimit tyre me këngët e tjera të zonave tjera. Pikrish kjo është ajo që i banë. Janë të shtruara, kënohen rafsh, kënohen ambël, kënohen me sinceritet shpirtëror dhe emocional, pra, kështu që... Ka dhe i diçka. Ka dhe i diçka duke shtu, apë një të pakte. Ka dhe i diçka, sepse ne kena qenë, histori luftrash ka qenë zona jonë. Manë qenë nga koha, Turqë, gjënë Turqit, një fjallë e gjia tonë e derdë, në luft me Serbët, një fjallë, edhe duke qenë këto përkëpjekje, edhe kryoshin një fjallë grupët mrena për mrena zonës, një fjallë kryoshin për t'ju kunërvën kësaj. Për t'a përjetua. Dhe kryon për t'a përjetu, këte e përjetushin me kangë dhe me vale, dhe luftën. Pra ishë një jesë me te për shpirt math, me te për artistik, ose artist, si thë shpirt artisti, si zonë komplet, ka vlera. Me emrë, me të hymë e emrë, duhet një njërë e sa me bërë program të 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 Nuk ka shpi që s'ka artist, kështu që... Absolutisht. Jo një, po janë fisi. Po të thua... Po e shofë se kam vetëm tre ndreu i kam vetëm të në studi që janë... Na janë shpëndar i qikë se mund të këshim bledhër. Me 30 qëshorë, tani, ansambli Guvendi mu 75 vite. Dhe ne përshkak për teleshikusit edhe për kryesisht për ato Dernjane Dibran, ne do ta ne jemi detyruar të ashtim pak këtë fest mave, e kemi diskutuar me stafin, me profesor Avnijën, me Naimin, me Lirinë, me gjithë stafin që sërë sot në studio, për shkak të sportit, për shkak të vapës madhe, për shkak për shumë arsye të tjera, ne jemi detyruar të ashtim pak me tutje, që në mënyrë që festa e 75 vjetorit të ansamblit Ku Vendi të bëhet madhështore ashtu si që meriton. Dhe të thjen njerëzit aty, sepse të ashtë është kohën e vapë, njerëzit shpëndarë ashtu, nërsa në kohën që do jenë Zaldardhasit dhe Dibranët, që do jenë më të lirë, atëherë është menduar dhe që të bëhet dhe kjo fest madhështore, si që është bëhet dhe herë tjera. Po, dhe të rindë sot, jetojnë ende aty, apo kanë tendencën për të emigruar? Të rindë kanë tendencën për të emigruar, por ata që janë këtu, kanë tendencën dhe kanë interesin për të kërcirë dhe për kënduar që ka tradit Zaldardha. Dhe për teleshikusit dhe për ju,
Ansambli, më falë, Zaldata ka dy ansamble. Po? Ansambli Kuvendi, e cila mori jemi Kuvendi për arsye sepse në 1921, kur nuk ekzistoshin ligjet dhe shteti, burat më të zgjuar e më të shkafës... 15 burat më të menshëm. 15 burat më të menshëm të asaj zone, vën Kuvendin që, si që thave Naimi, të i dini për balë luftës kërësisht me Serbinë me... Dhe kemi një ansambl tjetër që drejton Avniu, ansambli artistik Hasis Ndreu Nderi i Kombit. Pra, ka shumë talent, ka shumë njerëz të artit. Dhe janë nga mosha 5 deri 25. Mbi 60 artistë. Sa që ne kemi dy ansamble nga i njëti fshat. Dhe ata 33-ja. Edhe mund bëjmë dhe ma, po nuk duam. Jo, këngëtar të ri që po dalin të shi për shembull, momentalisht. Mund ta bësh një koncert pa pjesëmarrjen e askujt tjetër, vetëm me të Zaldardës. Absolutisht. Janë 7-8 këngëtar cilësor, që i ke në për Europë gjithë kohës, që këndojnë shumë bukur. Ne kemi një problem, thojnë za, kur shkem e performojmë në këto koncerte që janë koha limituar, 15-20 minuta, ne nuk di si ja bëjmë, për të heqin numra, sepse po të performojnë gjithë ansambli, një orë gjithë nuk delë. Kanë dashë me më rafë njerë mua. Sepse vetëm nga një, ato të një nga di kangë, dhe i thonë ati, qa është ki që në putet në punë tona? Por e tha, ati ja kam garkuar unë atë dhe tyrë që të bëje për zgjedhjet. Jënë kaq të shkathi. Të shkathë dhe një dashuri kaq e madhe për muzikën, për këngën, për kërcimin. Kaq artista janë që boj festivalin në qenër qytetin, për Shkopi, dhe për gjithë natën bëshin programin, shkoshin mërshin flamurin për Shkopi, janë samë gjatë gjithë rrethi, mi fjalë, ne mërshin flamurin tjetë, mërshin që pëjmë pajtë, mëjmë disë. Por ne nuk më të rinë pa përmend, në këtë emision të nderuar, kompozitorin e parë tangos shqiptare, Marën Gjedikun. Marën Gjedikun. Pjusi tangë. Historianin, artistin, valtarin, koreografin, mu më në keqë të them po... Aktorin. Recitusin. Recitusin, Aziz Ndreu. Këtë ka që pasfime i pas dhe vendësushmi për kohën e vetë, a i që e udhëhoj që i për më shumë se 30 dhe më korrigjoni, më shumë se 20 vite, që nuk jeton më Gjelal Qepja. Një pasionant i jakë zakonshëm, a? Këllinkari i talentuar Orteku i Zaldardhës, i shtemi ne, ndjes pas Qerim Sula. Po, po. Rapsodi i pas dhe vendësushmë, ndjes pas Qerif Dervishi. E ne që jemi studia shumë shumë tjerë që duhet një emision... Këllinkari shumë i math, shumë i njohër, regjizori i Teatrit për Shkopis, vllai i Naimit, Skëndërcala. Mjeshtë rima, dhe jo, unë e falenderoj... Sa e po leshi, atë këngët e vetë. Ne kemi gjithë ansambli, është dekoruar me medalën dyshme, si që që thadë dhe ju në insert, por jam i sigurt se ansambli Kuvendi duhet vlerësuar të gjithë një nga një, sepse janë shumë. Ne, Liri, faktikisht kemi përgatitur, se thuash, edhe një këngë, që do donim shumë të dëgjonim, një kën nga ana juajt, ndoshta e kemi dhe muzikën nga regjia. Kur beti? E të shojmë. Ishtë ruha Liria. E lish. Do ja për regjia. Si? Do ja për regjia të... A kapela, ju du të këndon nga kapela, po. Oke. Kur e për cohla ylberi, Këva hyna nuk Kur ja pashma më zere në vjero Ja lava me lot Mos e laj me lot o i zano Mos e laj me lot Se shkoj në vitet e kur betit, si kur dita sot. Mos e laj me lot o i zano, mos e laj me lot.
Kosisht, të dyja bashki ke ato emocionet që na përcjell. Janë këngë zemre, dhe me thanë, tani na që a shpirti gjithë dhe se gjithë e kemi ka një njëri jashtë, që na mungon non-stop. Kë keni juve në emigracion? Kam motrat, kam dy motra, një në Amerikë, një në Zvicër. Të mungojnë shumë, besoj? Shumë. Tuk e qënë se janë dhe largë? Shumë me mungojnë, sidomos ajo Amerikës që e kam ma afër moshës time, se kjo që është në Zvicër vjen më shpesh, ajo vjen shumë rallë. Sa ko ke pa i takuar konkretisht, motrën në Amerikës? Një vit. Një vit? Një vit, njerë ka shku 3 vjet, pa u pa fillimisht, kur iku. Kur të ashi në gjithë 2 vjet vjenë. Po si mjetë do vjetë dhe shkelja 2 vjetë që. Mirë, unë ju falenderoj shumë që ishit në studio me mua dhe ju urej shumë suksese dhe gëzofshi festën dhe 75 vjetorin e krijimit të ansamblit. Përsoj presidentin dhe juftoj në koncert. Falenderoj. Mirë të dashur, do të kemi një shkëputje publicitare dhe do të vim në pjesën tjetër të programit.